televizia pe vândos, televizia pe vândos e multe știi procese pe fără, mult të bëj Kosovën një shtet normal. Shtet i cili do të bazohet kryesisht në dy shtylla. Ajo është zhvillim dhe shtet ndërtim. Kufiri me Serbinë është plotësisht i pakontrollueshëm. Ai territor i cili është 80% i Kosovës, fare nuk kontrollohet prej autoritetit të Kosovës, e as autoritetit ndërkombëtar, por kontrollohet nga strukturat paralele të Serbisë. Po ne duhet të koncentrohemi në atë të cilët ne i kemi si mjetët, si dijenë dhe si njerëzit. Ne kemi 45% pakundësi, kjo është shifër zyrtare, besoni që shumë e lartë. Ne kemi tokë shumë pjellore, dhe ne kemi dijen. Por ne që ka na duhet është mbrojtja shtetit. Qytatë të cilën të gjitha shtetet e bëjnë. Nuk është se ne po kërkojmë diçka që ka nuk e bëjnë tjerët. Ne vetëm po duhet mi u përngjat tjerëve. Nuk kemi lojmë asë me zbulur rotën, asë ujtë e ngrënë, ato janë. Treqa ma mështë flasë, të gjithë e këtim situatën e Treqës, një vend ku, si mështë disa analizave, është e pasur me prej 502 miliard euro. Në tonë ka Treqës është 502 miliard euro. Nëse përkëtejmë në numër panorëve, se cili pejtime kemi 250 miliard euro. Thymjen e sistemi të vlerave ku hajnia të është përzëtësimi. Nuk është marë, në tu njërë të dhe në nësë kushe të parë. Bile, të është e për debate, një shatëri i BDK-së të rekej. Dhe një ato 1 milion që ne kemë marë, në të zëni ku jenë ato 13 milion të jume. E pra neki që kam vjetë, po është të shimë që leo hajnë maj marë. Dhe për të kemë marë. Po, që kjo situatë të mundë nërprejme, do të me ra bikë sa të mundë. Me të vërtitë, qytetarët do të mu qumë dhe me thamë, bëllë, përshkak se këta përdojnë me në e bërë dhe ma keqë. E patë me postë, që ka përdojnë me bërë me postë, përdojnë me shqipë. Veç bagatil, veç se sa ma njërë që i shqesin, gjana ta është ma shumë në rëshvetje, është ma i matë në rëshvetje. Ta pëtim shumë një. Postën do ishin me dhunë me detyru parlamentin me votu strategjinë shqitjes postë. Lëvizja me të vendosje ka ekspertë, dhe pëse për mendimin të amë kjo është në bivlerësu. Shak se ekspirta do të me konë të Kosovës. Ekspirta do të me konë të Kosovës, e vullneti do të me konë një organizimi politikë. Edhe pas taj qatë ekspert me angazhu në gandin edhe momentin e duke. Për shumë, kërë vend ka posë edhe përpora e devizje që të qojnë përpora të vend. Tash, se vetë në Rusje, në të të gjithë të punë. Qa u tuk me pritë për shumë një devizje, ka që e sukses për të rohë? Një gjonë, pa ta vrejtë edhe pa ta qëzitë. Kërë ngritje të popullit shqiptarë dhe pëse në pushtimin në të marë, ka ndodhë shtë vrejtë dhe 20 vjetë. E të isha qysh këta njerës të pushtun e nuk jenë nërë me bu luft për ndërprej, po e kam bu ishtë dhe dhe vjetë një vjetë. Kjo ndodhë përshka se do të nuk pjek disa kushte. Na, besoni që ja këna njështë shumë herët në këndës. Në 2004, kur na të ishëm që unë mirë mu është i damësha për Kosovën, neve në të ishëm po jemi me Serbinë. Jeni me Rusinë, në të ishëm përshka se veqë Rusia edhe ju përshën më nëmikë. Nuk e këshushin motivin pëse përshënmojmë unikën. Serbia, Rusia, sërmojshin që nuk është mjaftë për sërbe, e na sërmojshin që është për sërbe. Që 5 vjetë na përshën të ditë punojmë për qëtërë. Herë këna posë ma shumë. Simpatizant, e përkras, e antar, herë ma pak. Vërësisht edhe për i situatës më përgjësi. Na përdojnë me ndru kushtetutën, votojnë shumica. E, shumica, dojnë. Kjo shumica një feshtë. Hajde ta shumicë me dy feshtë. Hajde të vjesëm na, apo pajtojnë për me ndru kushtetutën. 95% qytetarëve të Kosovës, shqiptarë, janë 5-2% sërë. Edhe pa ka ona ta po, na kur gjësë mujna me vojnë. A nga da këna me vojnë. Se na këna me ndru kushtetutën, të e thyqat kushtetutën. Këna me qitë qitë ramirë me vojnë. Shërti që është ndërën, sot ka lajt pa, mërët pa pikë gjatë, pa e ty asë një gjatë heqë.
Vesh duhet popullin më quhet.